Brënda 8 muajve në Polog, gjithësisht në rajonin që mbulon sektori për pun të brëndshme të Tetovë, janë regjistruar 12 keqpërdorimet të dhënave personale në rjetet sociale më shumë në Facebook. Si pas policisë, kjo dukuri e keqpërdorimeve vazhdon të jetë prezente akoma në Polog, ku individ kryojnë profile të rrejshme dhe në mënyrë të pandërgjeqme, keqpërdorin fotografit e tjerve duke i vendosur në situata të palakmueshme të njëjtit, njëkohësisht duke u dëmtuar imazhin e tyre në familje dhe më gjerë. Prandaj sektori për punë të brëndshme Tetovë sërish apelon tek qytetarët, sidomos tek të rinj që të jenë të kujdesshëm, se me kënd komunikojnë dhe japin të dhënat e tyre apo fotografitë, por njëkohësisht duhet që të mbrohen se kush janë miqtë e tyre në këto rrjete sociale. Sektori për punë të brëndshme në Tetovë rikujton se keqpërdorimi të dhënave në rrjetet sociale është vepër penale, e cila parashet dënim në të holla dhe burg nga 1 deri në 3 vjet, varësisht se kush e ka bërë veprën, njofton policia e Tetovës.